Mirë mbrëma dëgjues të dashur, mirë se dëgjoni sonte së bashku këtu. Domethënë ka kohë gjatë që jemi po ne tre këtu, edhe më njëherë duke thënë mbrëma, me tush mbrëma fëmi. Mbrëma. Mbrëma dhe unë mbrëma fëmi. Mbrëma. Që sa mirë kemi gjami këtu domethënë në ndamje këtu te fëmiu edhe me tushi. Jemi të vetmit domethënë në media shqiptare tash për tash në botë që kemi kështu done sipas rregullave. Po, edhe se ne sot kemi edhe masa treja, edhe pse ka lehtësime, janë përforcuara këto lehtësime, janë mundësuar që nxënësit e shkollave të mesme dhe po ashtu të universitetit, shkollave të larta, mund të vazhdojnë apo të vijojnë ligjëratat në universitete, por me këto masat e përforcuara tani që janë nga sot, në realitet nga dita e martë, mbrëmje ditës së martë, do të hinë fuqi, ku do të ketë distancë prej 1 metri, do të përdoret maska, kantina do të jenë të mbyllura dhe mund për sigurisht të thash të jenë fizikisht të takohen mes vetit të bisedojnë vetëm se me 1 metër distancë, jo 2 metër distancë, po do të mund të takohen fizikisht. Pse ne e dimë që universiteti janë të mbyllur edhe tash. Këto do të thonë vlen të rrotullo. Po rrotullo, por ne universiteti kemi në osnalitet. Tash shumicën e universitetit, fakulteteve janë këtu në Oslo, sikurse ashtu Slumet edhe vetë Universiteti i Oslos. Të vetëm këto janë rregullat për sot që ndodhin. Sa i përket komunave, fëmia din edhe vetë se kem pas para dy dite edhe një konferencë për media nga vetë ministri i shëndetësisë ku ajo mundësia që kanë qenë të rrethum komunat, tash ato e kanë kontrollin mbi vete. Nuk varen tani prej të dhënave apo këshillave ndaj masave të ndryshme që jep vetë shteti, si cila komunë do t'i zbatoj në bazë të mënyrës të infektimit, qoftë se ka rritje, varet tash apo virusi që e kemi që nivet e tepër apo kemi me mutacion apo la qetri afrikan apo që po parashihet tani që një virus i tretë është paraqitur to që atë vetëm se në Norvegji do të mirën me masat çdo komunë vete. Normal, pra, masat e reja sot kanë dalë edhe me siguri se shumica i kanë përcjellë, është me rëndësi, pra, me përcjellë, edhe mos për ne që jemi në Norvegji, sepse si mbas atyre edhe e regulojme edhe gjithë ditë, të me thonë ditën tonë të nesërmën, sepse e kemi fëmi, kemi punë edhe du t'i mbirëmbami regulave. Për ndryshë fëmi, ka ko gjatë që s'ke qenë të këne këtu, edhe e dim se ju punan, e ki përshkak punës, normal, mi po tash shumë shpejt nuk jenë dhe i vakcinun, javën tjetër vaksinosh. Shpresoj që sipas gjitha gjasa në javën tjetër do të vaksinohem edhe na stafi mjekësor, domethënë në nivel shqyrtës që punoj. Domethënë 3000 deri tash në nivel shqyrtës, domethënë ose spitalin historik ose domethënë ka 25000 punëtor që punojnë në shëndetësi, domethënë 3000 prej tyre janë vaksinu me Pfizer, domethënë tash fillojna me Astra, domethënë për javës tjetër fillon vaksinimi i 22000 tjerëve. Astra, e janë dy vaksina një? Një është, Astra është një. Vetëm një e merë, dhe me thonë edhe që ato. E po mirë, po kjo do të... Edhe Astra është dy, edhe Astra është dy. Edhe me Astra në dy, po? Po, ne kemi të Itani alusht të vaksinumë në Norvegji me një dosë, 371.630 persona, kurse kanë fillu të vaksinohen 278.000 me dytën, dhe me dhe dyja që kanë morë dhe Itani janë 93.251 person. A ka efekt kjo? 1.7% e popullatës Norvegjia është vaksinuar. Efekti është shumë real, domethënë shihet edhe rëmja e numrit, domethënë të fundit për shkak të pleqjeve që bënë për shtëpia, të pleqjeve domethënë nuk ka më vdekje që shka pas më herët. Është efikase, do të shpresojmë që do të vazhdoj kështu. Domethënë efekti po shihet, edhe ndërkohë ne po jemi pra më të sigurt që deri në fund këtij viti të tash vaksinimi është shpërndarë në mënyra të ndryshme për çdo muaj, domethënë një herë vin 200.000, një herë 300.000, 150.000, domethënë në për periudha të ndryshme, kështu që ne kemi edhe një shifër tar ku shkruan që janë të shpërndara tash për jashtë këtyre që i tham në që janë vaksinuar, janë 505 doza të shpërndara që do të jepen mbrëmja javës. Që do të himë në javën e 9 shkruan, domethënë prej deri në javën e 9 do të vaksinohen edhe 505.000 persona. Do të thonë po shkon mirë. Mirë, po shkon, është ky plan i mirë që ka përdorë, domethënë Norvegjia për shkak se edhe i vaksinon 100.000, domethënë për çish po reagojnë pacientat ose personat që i marrin. Kështu që është një procedurë shumë e mirë ka shkon. Për momentin jemi të kënaqur edhe me vaksinimin, edhe po shkon çdo gjë në rregull. Po, domethënë për Astra sipas na që kemi marrë informata, domethënë masi të marrë Astra të më pas një 2 ditë pushim se sipas gjitha gjasa mundet më pas simptome, domethënë të influenca, domethënë pak temperaturë, pak dhimbje trupi, të dikosh, po jo të çdo kosh, ama janë simptomet krejt normale.
Na lusht i kemë preferu në feministët për i se vaksinë Sputnik 6-2, se pa temra jo. Që ajo besoj që janë iman mas mire se shqiptarit, nuk i ban hajrë vaksina e pare dytë me dy doza, këtën e të Pfizer, apo ajo tjetra Moderna, se ashtë problem. E po mire. E ka po balë, dhe më honë, gjdo pandemi, apo edhe infekcionit ndryshme që kanë qenë në spital, se kanë mund të këtë edhe influenza apo grip të rëndom. Po ja që ja ka dalë deri tash, arrujt mjaft, nuk ka orë në studiot e ne, po tash ka kriju imunitet, ka fillu me orë. Edhe vetëm me këtë mënyrë, dhe me thonë mundë me mbrojt njëri tjetrin. Si kjo për shembull tash që kemi normal tash që kemi edhe gjojmë aty edhe pas prej fillimit normal që kemi pas prej fillimit po mirë po se nuk është po mirë na shton në tjera intervista e po mirë atëre pak diçka për rregulla sa për rregull edhe numrat se më thon i preferoj gjithë që banojnë në Norvegji Letin ose në FHI do të nuk ose në Vegë janë gjitha dhënat që i po publikojnë për çdo mbrëmje në orën 12 natës. Është mirë që këto kanë njerëz të malosh të vaksinimit, asnjëherë nuk ka qenë në 80,000, po tash ka kaluar mbi 110,000. Janë duke nejt gati me një fjalë popullore që na ka lodh virusin. Po a duhet më për 7 masave edhe më u testu duhet, sepse kemi familje, mund ta shpërndajmë ke edhe ne, mund të jemi faktor që ta shpërndajmë edhe më tepër virusin. Mirë që dhe këtë në radio ka shku puna, kemë pas të rritash shumë dëgjus në të atë musafirën, të ato që ne kanë mund me në dëgjua, ne kanë po, kanë ditë që nuk kemë konë kur një grupi madhe, edhe tjetë shembul, për gjithë, kur si e thati Alush Maheret, na jemi të vetëmit dhe për shtetin në Norvegjës, kena pas një mbledhje, dialog mëtës, i tojnë këtu, me vetë kryeministren, edhe ne kemi qenë shembull se ne s'kem kërku as ndihmë prej shtetit, po ja që me ato mundësit tona ju kem mirëbajt të rregullave, që i ka dhënë vetë prej fillimit deri tani, po bëhet gati 9 muaj apo 10 muaj po bëhet prej se ka fillu të zbatohen këto masa këtu në Norvegji, ne kemi qenë aty. Edhe na kanë vlerësu, normal, pro mi, po nuk e kemi publiku, për shembull që kemi qenë aty, edhe që kanë vlerësu punën tonë informatike, që kemi jep këtë kohën premteve për regullat për Covidin e kështu me. Edhe ishme vetëm në radio, nuk ishte as një radio se të bëhe me minoritetet. Ishin organizatat ndryshme, po ne ishim si radio informative. Organizatat fetare ndryshme, do shte edhe kulturore dhe nja, po ne ishme e vetëm radio shqiptare, po radio e të hujve këtë në regji. Vetëm du me edhe cek një asaj për këtë vaksin, dhe më thonë ka pas të mërgatojnë shqiptare në regji, njerës skeptik dhe më që i publikojnë për Facebook, dhe më thonë që janë kunder vaksinimet, unë i preferoj gjithë vaksinohen se është mirë, edhe sa për vaksin që ose dhvjen, për shumë në njerë që ka me marrë me 1 mars vaksinën e parë, dhe më thonë me 1 maj e dyta, dhe më thonë është një periud gati 2 mujore për më marrë vaksinën e dytë. Kështu që është ata që duhen me planifikuar pushimin, kështu që është mirë me prit deri të marrën vaksinimin e dytë, kështu që mos bëjnë rezervime dhe nuk kemi ne kemi vetë ky ministrin shqiptar që i ka marrë 2 vaksinat, po shkon tash ka marrë pjesë edhe prurime rrugës, shkollash, pas termeti janë ndërtuar dhe disa shtëpi. Domethënë po lëviz nuk edhe më shumë se sa duhet. Edvin Rama Kristash e po, Roma. Kristash Roma, po ne në realitet ne banojmë këtu të mund të përmbajt rregullat këtu. Duhet patjetër se edhe gjë kem pas dimër, ka qenë ftoft, ndoshta ajo i ndihmon më tepër çdo secilit për ta marrë vaksinën. E po mirë, super. Atëherë ti përmbajni ende 5 rregullave pra që janë prej fillimit. Maska, distanca, pastrimi, dezinfektimi edhe shmangja e prekjes së syve të humbe këto mëra. Edhe shmangja mund ku ka njerëz shumë. Atëherë po folim pak edhe për sportin, se sot të kena edhe një musafir shumë interesant në studio këtu, ku do të bëj bisedojmë. Alush, ne para se me kalon sport, ja urojmë gjithë shqiptarëve pavarësinë e 13 Kosovës, mos ta harrojmë. Gjithashtu ka pas edhe zgjedhje Kosova, kështu që ishte në ditën e të dashuruarve. Mendoj që t'ju kishmet pak dashni prej ditës 14 të vazhdojmë me 17 dhe almja tjetë më e mirë edhe për neve diasporën, se shpresojmë që këtë vit tjetë i hapën, t'hapën kufit edhe t'a vizitojmë me linjen. Alushi e dim që i shkon në Shqipni, po pa morë parasysh ne do ta morë me veti fëmi, që atë regojmë pak edhe terenin tonë atë gjithë, se normal, moti, që që të kaloj mirë, atër e të kalon fëmi janë sport. Pas edhe minuta, dhe më thonë, për na ikon, po mënëra me bo një resume, dhe më thonë, të shkurcaj për këtë sportit, dhe më thonë, po fillojmë për kategorisë superiore të Shqipëris, dhe më thonë, si zakonisht ku fillojmë gjithmonë, atje po zhvillohet një futbol shumë i mirë, ku vazhdimisht Vllaznia është ka ullheq, Tabeli është ka bën një sezon shumë të mirë, domthonë e përcjellën nga Partizani Tiranës.
Kurse për Kosovë, drita Ballkani, Prishtina janë të bo një guard force cila do të afitoj kampionatin atje, kështë që atje ka filluar pas pushimeve gjata sezoni, me vështërsi pak përshkak pas të dërjeshtë të bugrës fillim, por sa do këdo kam fillu me marrë vete në përshkak pandemis, veç edhe atje është duke zhvillu një guard shumë interesante. Mm. Kurse në mes javi patëm të është Champions League, dhe me thonë kualifikimet për 18 finalës për vazhdimin gjithë finalës, ku po bëhet një lojë shumë e mirë atje, domethënë keni lojë interesante ku Barcelona un poshtë nga Parisi 4-1 në Barcelonë, diçka nuk është ka jetë Barcelonës. Hmm. Juventusi gjithashtu nuk i jetë edhe Juventusit bashmir. Kështu që ta shohim ndeshjen e kthimit, ndoshta mundem të mbys rezultatin, po shumë problem. Hmm. Liverpooli për shkak nuk është ka i shkon një sezon i mirë në Angli, domethënë ka pas humbje të radhë, shë që edhe ka hupë mundësit për me fitu Premier League-en, si pas gjitha gjasa, se City është ka ban një lojë shumë mirë për momentin. Liverpool e në poshti Leipzig-en, edhe pse loja nuk u lunë dhe Gjermani që shumë planifiku, përshkak si Gjermania nuk i ka leju lejtarët e Anglisë me ateru në aeroportet, më thonë, në Gjermanisë, ur loja është luhtë në Hungari. Hmm. Edhe ato Liverpooli, pas dy gabime të Leipzig-ut që pa, më thonë, arriti një fitore me sa 2-0, shë që ka mundësit gjasa shumë mira për me vazhdu matutje. Po një lojë ke interesant në UEFA Cup, domethënë që u zhvillu dje me Crna Zvezdës, domethënë Beogradit dhe Milanos, ku përfundoi 3-3, po nuk munguan ato shkrimet që i bojnë zakonisht shikues, domethënë s'ka pas shikues ato parolat kundër Kosovës që Kosova është e jona, edhe UEFA sipas gjitha gjasa do t'i denoj sipas kushtet që janë, domethënë nuk kanë drejt me publiku se Kosova shtet është e njoftë në UEFA, domethënë kështu që nuk kanë drejt me përdor fymje ndaj një shteti. Hmm. Si ata mu, gjithmonë, do me thonë kjo është jo vetëm në sport, po edhe muzikë, edhe Erin Gati, si kur se tha edhe Dukajin Lipa, baba i Dua Lipës, do me thonë, që soherë diçka del për Dua Lipën, dikun, në media sociale, në gazetë, në televizion, ose diçka, ata e ka një ekip special, do me thonë, në Serbia ka një ekip special, ku me njëherë, do me thonë, janë në gjendje këndshmërie për me bo një shpifje, do me thonë, me një herë për me kohën aty, që me shkrujt sa ma keq për Duën, për Ritën, për Ava Maxin, për Gashin e kështu me radhë. Do me thonë, ata jonë të dedikun dhere aty, mirë po shihet që jonë shkelmat e fundit atë të tyre edhe nuk në gjanë mu kjo në normalitet. Po, kemi edhe diçka për sport femi, para se të shkojmë të një informat tjetër? Kemi edhe një, do me thonë, po flasim pak për futsal, do me thonë, ne kemi një shqiptar që ka luan për Rilindin, edhe është për futsal, luan për Frederikshald Prishtina, do me thonë, e ka marrë ftesën e kombëtarës norvegjisë që të merë pjesë në kualifikimit që luan në Poloni, do me thonë, në mars, më sa kujtojnë, nëse zgaboj, është Blerim Recepi, do me thonë, është shqiptari i dytë që merë një ftesë për me luan në futsal. Do me thonë, është nasi për shqiptarët, është një motivim shtesë për tritë norvegjisë, do me thonë, që të merën me futbol. Edhe pse ma mirë do tishtë të këshin ftesën me marë për Kosovë, nëse për Macedoninë, për Shqiptarë ku ka, ose për Shqiprinë, po edhe këto, ma si së marim ftesët e gati, dikon do të me pranu një ftesë. Hmm. A i lunë sot ku? A i lunë sot në Rilindje është aktiv, Rilindje në futbolit të në Shqiptarë që është në Oslo, edhe lunë për në ligë në partë në regjisë futbol, të futsalin ato, po për Frederikshald Prishtina, që kena sponsoruar shumë herë. Normal, me siguri se vlerimin do ta kemi një ditë të posaçme këtu në studion e Rilindjes. Kënaqësi shumë e madhe me dëgju kësi raste. E kur jemi te raste, do të thonë shumë shpejt do ta kemi edhe musafirin këtu, musafirën Vjosa Maxhuni, advokate, e cila jo vetëm advokate, por edhe më shumë se advokate, punon në çështje të ndryshme ku mund ta pyetni edhe mund ta shihni edhe për ata që janë disa radio tjera duke na dëgjuar në val dhe frekvenca ndryshme në Facebook, është me video edhe audio, edhe aty mundi me shkruaj, domethënë është shumë lehtë me pyet diçka nëse doni. Atëherë Vjosa shumë shpejt do të jetë këtu me ne, në informat e shkurt shumë e rëndësishme për ata që janë duke na dëgjuar që janë edhe jashtë Norvegjisë për shembull. Është shumë e rëndësishme një ligjëri. Nëse ke
më rrugën më orë për Norvegji, për shkak, a me makinë, me aeroplan, me çka do të jetë. Nëse nuk je banor, nëse nuk je adresë dhe banor në Norvegji këtu, të kthehen më një herë. Domethënë, mos rrezikoni, lajmëroni edhe atyre të tjerëve, për shkak që kanë planin me ardhmë pushime ose çka do të jetë, po më parasysh aki punë, aki çka do të jetë, nuk të lojnë me hi në Norvegji. Domethënë, duhet me pas vend banim. Kjo ka ardhur sot, kjo është një informatë e re që duhet ta dini, pra sepse është shumë e rëndësishme se kanë kthyr njerëz edhe kanë kthyr edhe me makina edhe me në aeroporte e kështu me radhë, kështu që lajmëroni gjithë ata që kanë. Vetëm janë salut mundsi janë vetëm për ata që përmes firmave në Norvegji mund të vinë. Vetëm nëse ekspert firma të mirë ndryshme që firma i kërkon. Po, mirë po, nevoj, prap se prap po. Është çaj që shtrëngune që mu kanë bëhet probleme të mëdha edhe për ata njerëz, për shembull, kështu që ekspert më mend që kam ardhur në Kosovë në fabrikë me tushë, mirë po, po më parasysh duhet me pas një letër shumë dokument shumë të madh, për shemb për me mujt me Imrana. Mendoj na si medium do të thonë për japim lajmë shumë mirë atë çka rekomandit, por është unë besoj që do të më involvo edhe ambasadë, më thonë me bë publikime shkresa sa i përket po mënoj shqiptarëve që vijnë prej Kosovës ose Maqedonisë, Shqipërisë, me pas një artikull të veçantë sa i përket mos të marrë njerëzit rrugën edhe shumë rëndësi. Shumë rëndësi. Atëherë ne po dëgjojmë pak muzikë edhe po kthehemi më herë me musafirën ton këtu në studio, ku do të bëjmë një bisedë shumë interesant bukur në lidhje me drejtsinë e tjera e tjera. Atëherë gjurmët po na presin këtu, ne dëgjojmë pak gjurmët edhe kthehemi shumë shpejt me musafirën ton.